Dallimi ndërmjet fjalëve tona dhe fjalëve të selefëve, të muslimanëve të parë, është se flisnin pak dhe bereqet ishin shumë. Ne flasim shumë dhe bereqet kemi pak. Pra angazhohen muslimanët, për shembull, një nga mënyrat e angazhimeve në kohët e sotme, është nëpërmjet të grupeve në rrjetet sociale, për shembull në WhatsApp apo në një platformë tjetër. Dhe diskutojnë çështjet që kanë bënë me fenë, në vendin, qytetin ku jetojnë, fillojnë nga mëngjesi deri në darkë, të nesërmën kështu, pas nesërmën kështu, një javë, pastaj i rikthehen prapë. Dhe nuk ka, bereqet, nuk ka zgjidhje, nuk ka ndryshim. Sepse s'ka bereqet në fjalën e tyre, s'ka bereqet në mendimin e tyre, s'ka bereqet në konkluzionet që japin, për shkak se u mungojnë disa gjëra paraprake, si që është dituria, njeti i pasër, frika nga Allahu, përkushtimi. Pra nuk mjafton vetëm dëshira e mirë, por duhet edhe përkushtim të realizosh. Dhe që ty përkushtim t'japi, dhe ky realizim, që ky realizim t'japi bereqet, duhet njeti i pasër. Dhe ajo përpjekje të jetë në përputhje me rregullat fetare. Që humbin kohën. Dhe do të ishte shumë më mirë për ta të dëgjoshin një ligjërat fetare, të dëgjoshin një mësim fetar, të lexoshin një libër, të lexoshin Kur'an, të mësoshin një hadith, sesa u duket sikur po bëjnë mirë, por në realitet po në vend. Dhe kjo është një sëmundje që ekziston. Sëmundje që ajo. Ne muslimani duhet ta lutim Allahun të japi bereqet në fjalë, bereqet në vepër, bereqet në kohë, bereqet në dituri, bereqet në pasuri, bereqet në familjet, fëmijët që i ka dhënë. Mund të jesh shumë fëmijë për si janë të hajrit. Mund të jesh 1, 2, 3 fëmijë, të jap Allahu bereqet në to sa për një umet të tërë. Prandaj kjo lloj kërkese s'duhet mungojë në duat tona. Ta lutim Allahun për bereqet. Duhet të ndjekur të dërguarin e Allahut, Muhammedin alayhi salatu wassalam, sepse bereqeti vjen nga Allahu. Bereqeti vjen nga Allahu i lartësuar.